Në pikun e sezonit turistik në Durrës, kjo është pamja që shfaqet në qytetin bregdetar. Në një nga akset më të rëndësishme të qytetit, në lidhje të drejtë për drejtë me sezonit turistik, kjo është pamja që shfaqet në rrugën Taulantja. Imazhet e marra gjatë të shtunës tregojnë se si pusetat e hapura qëndrojnë në rrugë, një rrezik evident për çdo që ecën. Pusetat kanë ngelur kështu prej kohësh. Pjesë-pjesë trotuaret e kësaj rruge janë dëmtuar, ndërsa në rrugën Taulantja duhet të tregosh kujdes ku të hedhësh këmbën, se lehtësisht mund të përfundosh në ndonjë puset.